Të hiqe tabulimi dhe falje të ketë vetëm pas një vendimi gjyqësor të formës së prerë, respektivisht presidenti shtetit të mund të falë vetëm persona që tashmë janë të dënuar, por jo edhe ata që i nështrohen ndjekjes penale. Kjo ishte tem debati lidhur me propozim ligjin për falje, të cilin e organizoi Ministria e Drejtësisë. Kryetari i grupit punues Boban Misoski tha se me ndryshimet ligjore për falje, nga ana e presidentit përveç të dënuarit, kërkesë për falje mund të bëjnë edhe të afërmit e të dënuarve. Risia që gjetëm në këtë ligj, apo iniciim për procedurën e faljes, është me kërkesë të të dënuarit. Don të thot, nuk ka falje në bazë të detyrës zyrtare, por në bazë të lutjes që bëni dënuari, që është e drejt personale të dënuarit dhe duhet të mbetet e tillë. Por e zgjeruan pak, që përveç të dënuarit, lutje për falje të mund të kërkojnë edhe të afërmit e tij. Nga Ministria e Drejtësisë thonë se duke pasur parasysh praktikën e deritanishme të zbatimit të ligjit për falje, grupi punues qëndron pas zgjedhjes, sipas së cilës presidenti mund të falë vetëm personat të cilët e kanë të shqiptuar dënimin dhe të mos falë persona që janë ende në ndjekje penale apo në procedurë gjyqësore. Risia në nësishmi janë edhe zgjidhjet me të cilat në detaj është përpunuar procedura e faljes. Të parapara janë afatet e shkurtra për veprim për secilin nga institucionet, të cilat janë të përfshira në procedurën e faljes. Në atë kontekst, janë edhe dispozitat që parashikojnë përgjegjësi penale të personave që veprojnë në rastet. Ndryshe ligji për amnisti ka pësuar disa ndryshime viteve të fundit, të cilat në vend të zgjidhjeve të qëndrueshme kanë shkaktuar polemikat e shumta. Ato kulmua në prill të vitit të 2016, kur presidenti atëhershëm Gjorgje Ivanov mori vendim për faljen e më shumë se 50 persona të përfshirë në rastet atëhershme të prokurorisë speciale publike. Vendim ky që më pas shkaktoi protesta masive në opinion, si dhe polemika nga fusha ekspertëve,